Thomas Müller e mbyll me Gjermaninë pas 131 ndeshjeve ndërkombëtare. Lajmin e ka bërë të ditur vetë ai përmes një video të postuar në kanalin e tij në YouTube. Gjithçka filloi këtu, në palë, në këtë fushë sportive. Entuziazmi im i madh për futbollin. Kur isha në gjendje të luaja ndeshjen time të parë ndërkombëtare për kombëtaren gjermane më shumë se 14 vjet më parë, nuk do ta kisha ndërruar kurrë të gjitha. Fitore të mëdha dhe disfata të hidhura. Ndonjëherë i shkatëruar, vetëm për të rikthyer përsëri, duke konkurruar kundër lojtarëve më të mirë në botë, përkrah shokëve fantastik të skuadrës, me të cilët kanë përjetuar momente të paharrueshme. Pas 131 ndeshjeve ndërkombëtare dhe 45 golave, i them lam të mirë Gjermanisë sot. Unë kam qenë në gjendje të marr pjesë në 4 kupa botërore dhe 4 kampionate evropiane, të ngre trofeun e Kupës së Botës dhe të ndjej dashurinë tuaj në fushë. Më ka bërë gjithmonë shumë krenar që luaj për vendin tim. Kemi festuar së bashku dhe ndonjëherë derdhëm lot bashk. Dua t'i them faleminderit të gjithë tifozëve dhe anëtarëve të ekipit kombëtar. Faleminderit për mbështetjen tuaj gjatë vitit të kaluar. Merrni me vete entuziazmin dhe gëzimin e Euros së këtij viti dhe mbani gishtat e kryqëzuar për ekipin në rrugën drejt Kupës së Botës 2026. Edhe unë do ta bëj këtë. Tani si tifoz në tribunë dhe jo më si lojtar në fushën e gjelbërt. Shihemi, tha Müller.